Tashti muj me thonë se prej të mirave, një fjalë popullore janë të çu peshë se këtë mirat janë. Nuk dallon sot katuni me qytet. Çdo sen, shka ka në katun, ka dhe në qytet, krejt mirat janë. Sidomos në Ferizaj, s'ka dallim katun qytet. Se Dukagjin valla po, kanë po, dallim katunet me. Ferizaj, jo se tham unë, po nuk mundet asnjë qytet m'ja gjetë një të metë Ferizajt. Qa është? Është një qytet shumë i zhvillum, edhe njerëz janë të mirë, nuk janë problematik, nuk ka diçka të keqe, as ka tregtia, as ka bizneset, as ka fjalori, janë njerëz shumë të mirë, po edhe fshatrat i ka të mira. Fshatrat, jo se njerëz, po katunët, po tham, ma katunarçi. Gjithmonë e, gjithmonë e kanë mbajt shehrin. Në atë vakt, e kanë mbajt, muj me thonë, sefte me bylmet, e kanë mojt me dru, e kanë mojt me mish, e kanë mojt edhe me men. Se unë i thamë gjamna ju dikan që mundi me gjetë një kryetar të një komunës që është i shehrit, ose president, ose kryeministër, ose njerëz më intelektual që janë deri tasht, krejt janë prej katunit romët. Pse thamë të meçëm? E kanë rujt traditën, janë rujt, nëpër oda janë fol shumë fjalë të meçme, shumë fjalë që sot neve na shërbejnë hala. Edhe unë thamë, shka kemi mësu pe stërgjyshve, pe baballarve, sot shumë njerëz shkollum nuk i kanë ato veçori. Fatkeqësisht. Sot shumë pak flitet për odat, ndoshta që ka edhe vende që nuk ekzistojnë më fare odat. Sa ju pengon kjo, se a ju pëlqen apo nuk ju pëlqen që sot nuk ka?